Kryetor? Gjesh, felbet. Ast një cent nuk kom me dhonë në qëtë komunë pa e di që ja vlenë për qëtë komunë. Ast një cent një. Mas kemi ndë një problem tek qënë që? Qështë të sinqirë ta, Gjona dohet morë me qëtësi e dashëri. Këtë gjuhë që kënë arru që 5 milja vetë, qërë është kënë këmaru? Përbet që e lësë. Masë të ujërë! Shtypet! Kosovo faces several economic challenges, including high levels of unemployment, especially among young people. Bonjour! Një teatr në vlerë prej 8 milion dolarësh, do t'i bënd të mirë lullëmirët. Kështë e merë, meri i qëta, 50 euro në gjë muje dhe. Të më thonë, gjendjen të terren është moqërofë, është gjënëpë, këta këshyrin me bo festivali.